Zonjë dhe zotëri, mirë dita dhe mirë se erdhët tek ditar. Jemi në fundjavë dhe 5 ditët që në kalëm pas, na kanë dhënë mjaft material për të diskutuar me të ftuarit tanë, për të cilët pa tjetër që duhet të vjelim edhe ndonjë informacion që nuk thuhet në rrugët e Tiranës, si kryeqytet, metropol, por edhe gjërësisht në ato qyteza që ndoshta dal nga dal po shterojnë. Në plan të parë do të kemi politikën. Se politikën, sepse me një shprehje si politikanët e vjetër të tranzicionit nuk e kanë betejën e tyre thjesht me Partinë Demokratike, por mbi të gjitha me popullin shqiptar, Lulzim Basha, donte të tërhiqte vëmendjen për atë që e quan një marrëveshje në dëm të popullit dhe Shqipërisë. Por në vend që të bënte jehon e detyroi atë të vazhdonte organizimet e mbledhjes së bazës, natyrisht në forma më të thjeshta se sa ishte mësuar më parë, e me antarësi të thirrur e jo të mbledhur sheshit. Në kampin e rithemelimit, gjërat ecin përpara me mbledhjen e bazës dhe drejtimin e përbashkët nuk ka bardhi, me këtë të fundit që gjithnjë më tepër po merr kredo politike. Por asnjë nga këto nuk e tërheq vëmendjen e kryeministrit Rama, i cili duket se interes për momentin ka antarësime të reja dhe çështjen e drejtimit të Bashkisë së Imarës pas arrestimit edhe të Gjergj Goros nga SPAK. Çfarë po gurgullon në shkëmbinj, suksesi apo sulmi? E diskutoj me Muslim Murizi nga Partia Demokratike, por i pa në deklaratat e ti. Êshtë kështu, zoti Murizi? I pa shumë e madhe si fjalë, kjo i pa nga që gjithmonë me jeni përgjigjur troq. I drejt për drejt në është apo, edhe nëse e drejta quhet që nuk merë anë, do të në vindë e mirë. Unë këj kam qenë 34 vite, nga 90 kërëm qenë student, dhe kështu do t'jem sa kohë që do të merë me politikë dhe i madhe zotë do të mjë apërëm. Ndaqë që përqej, ndaqë të qeshin, ndaqë të mrudhin buzët, asë ma njënë fare se kush gëzohet dhe kush mërzitit. Ma qenja ime njëri që nuk e nëroj lirin time me asë e loj kariket qelëmur. Dhe këtë të parin do shta duhet të kënë të gjithë politikanët. Por, me qenë se jemi të këta të fundit dhe duhet ju përjashtoj nga këj grupim me të drejtë, unë duhet një opinion tuaj në lidhe me faktin se qëfar e rëndon sot që flasim qeverin më shumë. Kështë pytje milion dolarëshe, zullumet e kësaj qeverie nga dita e pare ardhes të pushtet me një reformë të tipit fshesa në administrat, pa njoftur status në punësit civil, duke rikthyr jashtë kriterëve ligjore të 23 viteve, 2013 kur ardhem pushtet, militant, komisioner, sidomos në radhë dhe policisë, dhe ku të mund në administrat, koncesionet që i kishte kalbeteje kur ishte në opozit, i gëlltiti me letrat jomura, filloj t'i ripërtrinte prapë ato koncesionet për cilë kishte akuzuar qeverin Berisha të 8 viteve 2005-2013, filloj me PPP-t, tendrat me flamur të kuq, 10 fish më shumë se qatë qmimi, skandal pas skandali, mjellin me drogë gjithë Shqipëris, edhe sot jemi gjysma asamblesë Partijë Socialiste, i kënë kokrët burë këtë do në durë, rëzën fjerë, gjusë ma tjetër, besoj, përja i vite pak, do të shkojnë atje, me gjithë Ramën, edhe pse Rama se beson, pra të mushër dhe të qelë për zëllume, duar pist, arogancë, harbut lek, kanë dek disë rrëth 1 milion shqiptarë në 11 vitet, nga keqeverisja, besoj janë gjënjërë dhe ata që janë socialist, se në fundit, unë nuk i shohë gjerët bardhe zi dhe nuk i kam nuk i shoh si armiq, kundërshtar politik. Pozita dhe opozita, dumë apo s'dumë, janë asete kombëtare të këtij vendi, sepse në fund fund kanë qeverisë këtë vend 34 vite. Por këtë s'kan lidhje me as logon që majnë, as për atë që ju premtojnë qytetarëve, as janë social, janë shumë më grabitqarë nëse se djathtët ekstrem, po t'i shikoj se çfarë kanë bërë. Kështu që s'ke ke veçon këtu, incineratorët, porti Durrësit, aferat me Megonigalin, Sazani, morin parati, biznesit turk për të po konsulneri, si a kthejnë më e në gjyqë, zyrtarët ti, tendri 10 milion euro, 1 km mes Tiranës, dhënje PPP investimve 2-3 milion euro, i firme që ka 5.000 euro që se në bank, që është varianti sude, u dihëm nuk... Me gjithë dhe gjare kërësore e kësa jave, ishte arrestimi Gjergj Goros. Dikush e quajti show politik, ju referuar Zotit Dule, një skenar i Zotit Rama, si kur se thaj, e nga ana tjetër, duke se një amulli. Unë nuk e njofë.
bregdetin, se s'jam nga pjesa që kam përfituar si investitor strategik edhe pse kam biznes. Se kam tentuar e para duke ditur që unë nuk bëj pjesë tek lëpirësit edhe s'kam se ja u jap knejtësin që të shkojnë letat e mija të kata. Por, Goro, këtishtë, për mua është brëmë e fëmujit e kavallit, flasë si pozicion, dhe duke parë se qëfar bën Rama. Sa njerë si kanë hëngë Ramës Dardha dhe Kumbla ma spinë e kësë ka marrë vërë. Keni aferat ministrisë në cisë, keni aferat ministrisë mërënçme, keni të akshit, keni fanë shqiptarë zhvillimit, keni miliarda euro të grapitro. Në 11 vite, këta kanë prokuruar rreth 25 miliard euro prokurime publike, pa logaritur PPP-t që edhe ata janë në i farë mënyre borgji shqiptarve për që të ju kthehet bizneseve ndër vite. Punojnë me të njëjtit njerëz, me ata që nuk lanë gjë pa thanë kur ishin opozit, i qunin të Saliut, i qunin të Oborrit, i qunin që merrnin gjëra pa garë, janë pa të njerëz që e ka dhjet fishuar zullumin në qeverisën e Ramë. Kështu që Jorgo Gora, me ajtë sa njohun ligjin dhe qëfar ka përvecuar Rama në kompetencat e pushtetit lokal, që su ka lanë hapsirë t'japin asin leje ndërtimi në bitë 8 kate dhe asin leje ndërtimi në qendrë qytetesh apo në bregdet 500 metra dhe gjithë himara interesin apo betejen politike ka për atë bregdet, gjithë resortet atje ka dhe Rama. Nga Green Coast i Palasës dhe e këtë gjithë hotelet më radhë në Kësaminë apo ku ke i qefi. Me kuj mund në babzin e ti mund këtë lethit se mund këtë dhe lejën Korfuz. Nuk besoj të shkoj do dhe atje. Po që e di që e ka dhe të vetë në atë. Kështu që Jorgo nuk e jo hiq. Jorgo është një Jorgo hajdut, si që janë shumë Jorgo hajdut, të qeverisë Rama. Dhe po tjetë se prokuroria do të jeton të me objektivitet, do të kishtë të mundësit edhe kapacitetet, pa që në varë dhe me karanjelën fytë, tu numri Jorgo nuk di se do ishte. Jorgo Rama do të ishte i pari, ma se vazhdojnë të Jorgo Goro, Jorgo Ametaj. A ka faj opozita për balë gjithë këti zullumi që ju e quani që ndodhë me qeverisi? Pa tjetër. Sepse nuk ka ditur të luaj fort, tjetë e ndryshme, të ofrohet me njerës me karakter dhe me dignitet, jo me ata që kanë ikë nga pushtetin 2013, perceptuar të kjytetarët, nështë edhe me pa drejtë si hajdutur, nuk mund shkosh të kjytetarit tre palizje dhe reshtë me ofertë dhe dyruse. O hajdutin tim o të Ramës, o palacën tim o të Ramës. Edhe duhet kishtë artikuluar gjatë kohës që opozitës, vazhdojnë tjetë opozitë prej tre mandatësh, i gjanë që duhet prekte pjesën tjetër qëkerisë. Ta bëndet besushme të kata që janë kundër kësa qeverie, që janë të shgëjyër nga Rama, edhe pse mund të kënë votuar Rama. Duhet rrunë të stofin dhe palcën e saj politike, që janë antikomunistët, për ndjekur politikë, pronarët, cilët nuk është se gjatë kohës i ka qenë pushtet, por edhe në 11 vitë opozit, nuk është se është prononcuar fort, edhe tjetë e besushme të ketë si kalë beteje, që ore, unë do t'jem nëryshe nga Rama, për këte arsye, këte arsye, këte arsye, këte arsye. Dhe du t'a filloj, për mu, është dhvonë, bilës, po, qështë tek nëryshimet e 2008-ës. Du t'a deklarohet publikisht, jo për hatër të interesat, mështë t'i ngrushti bizbikisht politik, që nuk kanë kelë që të shkojnë të kjojtari, që du në drujnë të status quo. Nuk ka ligjë dhe pazar më të pisë, më të njërë në 34 vite, dhe më bastard për heqen e sovranitetit votës kjojtarëve shqiptarë, sa i stë i prillit 2008-ës. Daqë t'i vi mirë firmtarëve, Berishës me Ramën, daqë mos i vi mirë. Lulzim Basha të pak të në kërkojnë djesë për këtë? Nuk e kam gjuar. E ka bërë në fortore në kuvendit. Kam gjuar Astrid Patozin, para 2 apo 3 vite, që ka kërkojnë djesë publike. Basha duhet, ka qenë kryetar partije, i ka patur mundësit me grupin parlamentar opozitar, edhe 2013-17, edhe 17-19, edhe 21-shin, dhe e tashi, që të artikulon të i gjatë tjilë, marrë në struktura, marrë në grupë parlamentar. Unë kam qenë aty në 2017, mledhën e parë kam kërkuar këtë gjatë, Basha hynë dhe poshtë avolinës. Kështë do të thotë që e nuk ka drejtë korrigjohet, ma mirë vonë se sa kur, por, mos në eshesi si kur është një sforcë apo sakrificë e këti që këj pa e kërkon me këm gullë pësot. Êshtë kujtuar vonë, ka heshtë kur bani pazarin e qeshorit me Ramën dhe Lesejin, ajo marveshja e famshme e 5 qeshorit, heshti kur ra dakord me Ramën që votimi në ato lista që të kalohë e hersi, pra listat e hapra që, të bëj me numra dhe jo me emra, si garë qenësh, nuk ka kërkuar kur listat e hapra 100%, ka dashët i qëndroj ashtu, i themi në nga mizëqeja, asë ma hangësha, asë ta hangësha, asaj pazarit të prillë 2008-ës, sot e mirë kuptoj, sepse e nuk ka mënyrë tjetër
për të ekzistuar në politik, si grupim, subjekt apo forcë, ju në Sidoni, në zgjedhjet 2025-s, nëse nuk do të jetë i joshës duke kërkuar lista 100% të hapur që secili që do të shkojë në gardh tek partia e Bashës, të luajë për veten vetë jo për Bashën, sepse është aq i vogël në numra, në përkrahjet e qytetarëve, sa nuk mund të njihesh që të rreshtohen gjithë për të bërë Bashën apo ata që lpihen tek Basha deputet. Pra e ka nevojë. Gjithsesi, e them shpesh që Mysheqe thon i thanja që ja njësi në Astradinit, jenë 400 vjetë fluturon pata e pjekme, dhe nështë kjo është rasti, i Basha ka dalë si i pjekme nga tepsia dhe po fluturon, por pavarësisht, që cili është qëllimi ti që duhet jetë fair, jo të gjithë për typin turpin me bukë dhe jo të gjithë jemi palaco të këti teatrit për shtirë politikë. Unë do të mirë kuptoja që të thoshte, po, unë kam heshtë 2008, nuk reagova si Recep Buka, si Sali Sheu, si Mevlan Gjindoli, si Besnik Mustafaj, kundra kësaj pazari, sepse isha i përkëdhelur i Berishës, isha syri veshi e ti dhe dije që të ta mere partijë mrapa, isha djali më i lastuar mrena kësaj familje, por kam bërë gabim, dhe sot po e kërkoj edhe në moral të suverenitetit votës, pra për shqiptarët, por 30% për këte. 70% e kërkoj për vete, sepse më konvenon si subjekt i vogël politik, që të kem një garë mrena vetës për të rritur numrin e votave të ati subjekti. Pra, interesi ti përputhet me të përgjithshme. Dhe unë kam thënë që edhe Hysni Kapa me Enverhoxhën, kënjën ka varë të kërkoj, këtë ditë do të mështes. Sepse kam qenë, në është e vetëmi za, mërëna pëdes, ose nga opozita, që kam punështuar këtë pazar të pisë, qështë në 2009 në zgjedhjet e para që u bënë me këtë ligjë. Kjo nuk i konvenon opozitës. Opozita e qendrës djathë, edhe pse s'jemi djathë, nuk është parti rreshti. Sa herë që është votuar vetëm për sigil partije, Partia Demokratike ka humbur gjitha zgjedhjet. Në 26 korriku i 92-shit nuk ka fituar asnjë palë zgjedhje në listat e këshillave bashkiake. Pse? Sepse aty votohet thjesht për flamur. Ne nuk shkojmë rresht. Dhe kjo është e mira e djathtë. Pra nuk na rreshton dot ne si ushtar dhe nuk jemi ne pjesë e votuesve që votojmë 7 deri 9, që marrim radhë kutitë të votimit, si në kohën e qoftë largut. Me këtë ligj, Partia Demokratike dhe kjo opozitë s'ka fituar asnjë palë zgjedhje në 4 palë zgjedhje. Nuk fitoi në 2009, që për mua qeverisja më e mirë e 34 viteve, edhe pse vetë kam qenë jashtë qeverisjes 2005-2013 të Berishës, ka qenë qeverisja 2005-2009, më e mirë në 34 vite. Nga të gjitha drejtimet. Nga lufta me informalitetin, nga lufta me krimin, nga ngritjet e rrogave, nga 10.000 km rrugë, nga projektet madhore si rrugë e kombi, tuneli Elbasanit e me radhë, edhe nuk fitoj, mori gjisej 68 deputet. 70 bashkë me Fatmir Medinë dhe Dashamir Tahir. U desh 4 deputet LSI-s për të kryuar qeverit. Pastaj humin 2013, mori 56 deputet, 23 në 2017, 59 në 2021. Edhe nëse se kuptojnë, leadershipi i opozitës, që për hatër të rujtjes e status quo të i grushti fliqësirave politikë që bëjnë si kur s'kuptojnë, du të lajnë opozitë kryetarë shqiptarë dhe nuk bëjnë betejë në parlament për të aprishur këtë pazar, pa që në faqin e zesë për vete, historia dhe të dënoj, koha dhe të dënoj, për dhe shqiptarë 2025 dhe të dënojnë, nështë të më shumë se që kanë dënuar në këto tre parë zjedhje. Zoti Murrizi, a mund të marrë këtë si parashikim që ju për i bëni 2025-ës gjithashtu? Jo, unë për them nëse, nuk reagojnë. Po, nëse këta do të pajtohat... Deri më sot, ne pam një komision të posaçëm për reformës zgjedhore, u luftua për një karrige, por nga ana e Berishës nuk kemi një qasje ndryshe përsa i takon listave të pakte. Nëse Berisha do të heshtë për hatër të interesave të gazit dhe të gazrave, për i karrige të qelbër në kuvend 2025, nuk do të kërkoj që të këshqiptarë të shkohet në zgjedhje në 2025, jo në votime si kohet e qoftë largut, nuk fiton Partia Demokratike me këtë ligjë. Nuk gjallë shpresë, nuk ka garë, dhe i sistemi i kryetarokracisë i ndërtuar mrena partijë politike, qelbet gjdo ditë më shumë, dhe shtohet numri servileve të pështirë, që nuk ju bime një fare për halët atyre kryetarve, që kanë degdisë këtë vend, kanë ikë nga sytë kamët, për i jetë më të mirë, dhe arroganca Ramës do të vitë duke ushtuar, duke u trashur. A i ka ngrytë administratë me 200.000 qytetarë, nga i 110.000 që e lasa Liberisha në 2013. Një administrat që do i rritë gjithashtu edhe pagat që i intereson më shumë t'je në favor të qeverisa, pa jo? Jo e gjitha,
Por un po them që më shumë se gjysmën e ka, sepse ai ka zgjedhur patronazhin 100.000 veta që punojnë në pushtet lokal, janë 90% patronazhist Partisë Socialiste. Unë nuk po them që janë 36.000 mësues gjithë në Partinë Socialiste. Edhe sikur të jenë gjithë në opozitën, këta janë shumë pak krahasim me 200.000 që ka. Ka dhe pensionistët cilët për nostalgjin dhe fatkeqësinë e këtij vendi, të një regjimi bastard komunist, menojnë që duke votuar Rama, ashtu është fakt. Votojmë Ramën që të votojmë në verë, për krajmën në verë. Po të shikosh edhe shumë video, të vjen të nxjerrë zorët e barkut, që ai thotë unë nuk mbroj dot jam në verë. Pra ai Ramën e di si në verë, sepse atë model shet tek Rama. Kështu që është vrar gara me pazarin e prill 2008. Nëse opozita nuk e ka mision të rikthej garën në këtë vend, atëherë nuk ka pse ankohet. Pse jepen tendra pa garë, pse hyen punë pa garë, pse jepen leje ndërtimi pa garë dhe pse punohet me tetë njerëz pa garë. Sepse është vrar gara në atë vend që duhet kishte i super garë, se ne jemi rubrikë parlamentare. Edhe na aty burojnë pushtetet e këtij vendi. Pra është vrar gara në tempullin ku dalin gjithë pushtetet, për forca është vrar gara ku të mund. Nëse nuk e ka mision, real, jo hipokrit, kjo opozitë që ka sot 5-60 numra, atje, të rikthej garën, duke e filluar nga vota e qytetarit të japi vlerë, se pra të punë kanë dalë shqiptarë 90, jo për të votuar, kanë dalë për zgjedhje. Unë si qytetar desha di kush është përfaqësuesi im. Jo më si politikan që kam qef të shkoj me vota qytetarëve në kuvend, që të flasë në emër të votës tyre. Jo me 300 vota. 300 vota s'bosh kërë plak. E nëse nuk e ngren kalbeteje të kurzoj votën e saj për ligjet cilësuara, të lëbëj fort tek ndërkombëtarët, për ta prish këtë pazar, do të rrudhet çdo ditë më shumë dhe do të rrëshqas pa e kuptuar në një subjekt politik në sonë që së hynë puna së drejtë. Nisur nga kjo, duke parë edhe lëvizjet politike brenda opozitës, Gazmend Bardhi po faktorizohet më tepër se ç'duhet? Ju po faktorizoni. Mediat, kur them ju. Edhe flamuri. Ju në ekran, flamuri në ekran. Në momentin që e bën flamuri, Flamurin së shkryu, si së zotë. Flamurin është një nga 100.000 antarë partijet. Unë po, dhe majme Flamurin... Por është personi që Sali Berisha i ka lënë në dorë, si që nda lullit, 10 vjetët të ashtë i thotë zbën. Atër duhet themi që Sali Berisha po bën prap po, një dhe nga Sali së shkryu, si. Është themelusi. Jo. Kush jo ka ta një është themelusi? Historia, një ndër themeluesit, drejtuesi historik, lideri historik. Pa tjetër pun, unë personalisht nga demokratët e kam dëgjuar këtë. Unë jam një nga ta student që kam qenë dhjetor të 90-s atje dhe nuk besoj që firmën e parë apo i pari që inicioj grevën e studentën datë 7 ka qenë Sali Berisha. Jo. Ka shumë rrethana që kanë ardhur. Po, ka qenë spikati mes Gramos Pashkos, njerit e mes Selamit, Mekse, ishte më këmbullsi dhe erdhi u bë 3 muaj të parë ka qenë zëvendari kryetari i Partisë Demokratike. 4 muaj fare, deri në zgjedhjet e para që mush nesër 31 mars, të nadhe ishën, kemë 33 vjetë nesë. Sali Berisha është bërë kryetari Partisë Demokratike, ma zgjedhe e bilis, jenë bërë dy parë zgjedhe të rrugë e kavajese. Kështu që, pse që ka i pak gabushëm Sali Berisha? Sa gabime ka për Sali Berisha? A është gazbarë dhe gabimi radhës? Është më shumë se sa gabimi radhës. Do të shkenje e të vetë. Se? Ky ka qenë postimi im, drejtuar publikisht Sali Berisha dhe Këshillë Kombëtar. Kush harron shpejt, gabon shpejt, do shkenjet shumë. Sepse është njëri që nuk ka ardhë atje me asete, po ka ardhë e mruar, duke shkelur statutin, duke shkelur parimet me cilët u mrit, foltore dhe rëthemelimi mas nën shtatorit. Dhe sot nuk guxon qoj listën e antarëve të grupit parlamentar, të cilët ky e drejton, tek Nikola, sepse nuk do të shkruaj emrin e Sali Berishës në antarësinë e grupit parlamentar. Pra deri në qeshorë, sa të marroj mandati Berishës, pastaj ta çoj. Sepse ka prerështuar Sali Berishën, tri tanë që janë, Luan Baqin, Albana Vokshin, Flamur Nokën, në 9 shtator bashkë me Lul Basha. Sa herë që Berisha është tentuar të marrë vëmje politike për t'i quar në krye demokratëve, ka hangër kolpë dhe e ka paguajtur jo pak, jo Saliu, por demokratët dhe opozita. Nuk shëpruin Lul Basha, Benet Besin, Malina Bregut, Grit Rojn, Gjeri Bëhegjiu, Kopin e Famshëm, Ben Imamin, nga tangu i 97-ës, pa të zhuar mandatën e deputetit PS-s, u bo shefi kabinetit Sali Berishës. E qanë të janë avenire? Për këta duhet gjykohet nga demokratët shqiptarë, nga opozitarët, nga Myslyu Murrizi dhe ata që i kanë qenuar me shpirt 97-2005, Partisë Demokratike dhe Sali Berishës, kur struk me 6 për deputet, e gaboja 96, morë e lodhe Tranafili nga kino studi e bajnë deputet, i këtë ata 97, e lanë Berishën vetëm e 3 vetën në president.
E li bërë në 2005, e vujtë në kurris në 2013-2021, a jo vetëm kur të djek në kurrisin tatë, po demokratët. Ata që ka majtu gjallë këtë opozitë, që i dëruan presionit bandëve të armatosë të nëllë dhe 2005, që s'kan fituar i kokër krypë më pushteti partijës demokratike. A Berisha është në hak me demokratët e opozitës. Dhe u ka dhanë pushtet edhe e ka mytë zullumin për mirë me demokratët e pushtetit. Ka dy palë demokratë partijës demokratike, 34 vite. Ka hajdut që vinë vjetën kur pëtërën për shtetë dhe ikin, jashtë, dhe rikëthehen në refë me kolare, kur menojnë që po vjenë pëtërën për shtetë, ka dhe stoik, cilët i ka thonë shpirtin partijës demokratike. Janë antikomunistët, të përndjekurit, pronarët, ata idealistë cilët në dhjetor në ndhjetës, nuk i qëra mizeria po sigurimi shtetit të kompozita. Kështu që nuk mund luash, sepse sot, e para teknologi e informacionit ka bët vetë. E dytë e vendi vogullë kemi ngel pak. Nuk ka gjën që smeret veshtu. Nuk ka gjën që smeret veshtu. Nuk ka pazarje për 3 ditë nuk delë në bitë avalit. Qa me në të jetë është i di lopë qytetarë? Kërëm komision për sterilizimi, gjën që gjykuaj që do të hymburg begja vetë për këte. Dhe nuk e kërëm për hemodializën, që preshton laboratorët 114 milion të janë i Karathanës? Pse? Unë i pare, dyshoj që ti nuk je opozitar, di i tos, je selektiv. Ma mirë një opozit, nesuna që nuk flet, se sa një opozit selektive, sepse e bënd pjesë, edhe mund që janë pjesë e opozitar. Jo, s'ka mund, as i loj afere, as i kokër leku, nuk marë pagesa nga këta oligarë. Nëse kërkon që t'jesh i besushëm, kjo t'ka lanë 3 vjetë në opozit, 3 palzjede, duhet t'jesh i njejt për trajtuar çdo fenomen. Për që i shohu i radhës, unë se di, a e bënd se ka harruar Berisha, që e ka denoncuar, jo vetëm Olë Ciramën, Gjibraku, Ermal Hoxhën e qajnë këta, por nuk kalan për hirës vërtetës e janë merit. Nuk kalan lumhane, kontingent, hajdut, trafikant, pa denoncuar me emër. Eshtë i vetë mi politikant. E, gaz bardhi, e fletë më bukur gazi, e të shqipen, se saliu. Gazi po kopion gjysma, denoncimet e Berishës të 2014-2015. Ka shpik, raketën, ka bëj brëmnuj. Dhe nuk e fletë gazi, Nuk gudzon gazi, ta thot, për hatër lidhës me lullin, që në debat me Baton Haxhiun, i thotë ai policia ka qenë Berishë. Jo, zotëri, jo. Drejtori i policisë Elbasanit në vendimin e gjykatës apelit thuhet policia ka dekonspiruar operacionin, ka qenë ky që sot në drejtori përgjithshëm i policisë. Por që kanë gratë kushërinë e para me Lulbashë, s'flet gazi. S'flet gazi. Flet për një 45 vjet gjatë me mustegje, me syze që ngjante me ramën që era ramës. Që nuk e thot ku do është makina, thuhet pra do të jesh real konkret i besushëm dhe një i që je parimor para qytetarëve opozitar, para atyre që nuk e duan këtë kalpsim pushtet, po, thuja. Po, makina ka qene motës me Linda Brekut, tu ka qene makina që thaj i deputetit jetët pëses, këj burri këtu është dekonspiruar, nga këj këtu, dhe djetër që kanë qenë pjesë e organet që duhet të jetojnë në Cipragun, janë shpërblyrë. I është bërë në drejtori për gjithë për i qështetit, i është de facto drejtor, a i Neritan Albati, i është bërë prokurori për gjithë Olë Sicela, një ka kalu vetimu si aksit dhe është prokurori i Begjes Konditi. Thuebre. Edhe për të tenda që po themë. Unë të dojë komisionit i morë për reformën drejtësimës pari, që të jepte frymë dhe moral kësaj opozite. Se e ka votuar reshtë si 137-2017 listët me 27 ordinerve t'ingus, pesë janë dënuar nga këta gjukate janë sot. Që kanë bërë gjujti shtrikës dhe vetin krahinarë. Qa kanë parë nga fushkruje për pjeti kanë hejt top tanqe? Ja? Që s'kanë pasë, si do mos lidhën për shtetit. Kanë lanë i gjithë kupole drejtuse e drejtësisë rejtës, ata që ishin në Washington, të gjithë janë pa vetin. Nga Gent Ibrahimi, Sokol Sadushi, Ilir Pando, Tand Vërani, se këshu i banë ligjin. Janë të pa vetin gura të. E gjithë trupa vetin gusë është kokra hajdotësh. Shukash pasurit e tyre maramense. Të pa vetin gura të vetë. Dhe i dhanë konsensus pas pazarit bashës me Ramën në 17 maj të 2017. I kanë votuar top tanqe. 54 vota e ka dhanë partijet demokratike, LSI, PDU dhe partijet republikane. 26 kanë qenë Ramës. Merë një listën, investikojnë e, që kanë votu këta 27 vetingus. Ta shi i shajë thënë, motra Belindës, ku në ati mimi, që një asani, që një filani. Jo më zëti, s'ka qenë si gjë Belinda në kërë, s'ka mund asiloj, Belinda, s'ka qenë si deputetë, Bilis, në 2017. Gudi ku ka punu. Në qeshor 2017 nuk ka qenë kërkush. Kush e ka votuar? Ti pra,
E Halimi i flamur, no ka ku diun, Ali Beja ku shka gjallë. Pse e ka votuar? Për pasazhe, 5.000 tretujt, 2.000 tretujt. A pse u dolin nga durt, sepse pushtetit të josh, më zbëj dër, duhet, pra duhet i komision real për ta parë, se se e përgju 5 milion dolar, Beja. Ku që ka marë? Një firmë që ka objek punimesh pusetat e haleve të Sebastian Kurzit. Kanare dhe nëndë birë për këtu profesuson dhe me, që si janë as jurist, je tre kam blej shpije mrapa kësa mirë nga 2 milion euro, paguon 23 mirë anë mujtë, pra lejë që kam pru i mojnë vetë, mojnë rrët 200 e sa mirë anë mujtë, rogë në gjepë, ka dhe makinat gardës, naftë, roje, bëj, unë du të shikoj dosin e tanë vëranit dhe të ben krajës, që ka harru i 110 milion leke, të sokollë sa duqin që s'ka nga luvetin, dhe dosin e maksutit që ka i ka po të guri Brahim Larit, Antoneta Zerdarit, Anton Martinit, ku dhe Elizabetës, ta shikoj me objektivitetën. Sepse Amerikanë të kemi bënë, ne? Rama këtë, ja, ma kështë i pytë të e ka po partijë së lisë e reformën dërësi. Ata e me ke e ka po partijë së lisë, me këta, se këta e vëtu në zbashko edhe. Kjo se bësh fotokopje e keqje e pushtetit, me idejnë që këshu të më përqenë e mund qyvetartë, nuk një gjithë. A do i dëmtoj kjo fotokopje e keqje? Po, se pak i ka dëmtuar? Pak i ka dëmtuar në trapanë zjede? Ndoshta kam vetën dërmësu. Si? Ndoshta kam mbrojtur vetën dërmësu. Kush kam mbrojtur vetën? Nga ajo që mund të ishte në të vërtet reformë në drejtësi, mund të ishte vërtet veting, qoftë dhënë politik, si kur se thotë Zoti Basha. E vetëmja, që ka qenë kundër kësaj amalgame të pisë të trupës vetinguzve, nga thonë, qëfar po bani kupi që ka qenë Vasilika Hysi. Unë e kam kundërshtare politike, nuk kam se kam nëjë simpati politikisht për te, e vlerësojt në dignitetin e saj. Ta tjertë kanë thonë, qojmë ta që ta bëjmë pisë reformë, e kanë kujtuar galat, por kanë harruar që në paftyrësin e tyre, në të seksin e tyre politike, i kanë nëmë pasoj këti vendi për 25-30 vjetë e ashtë, do tjetë kjo palë e drejtësi. Pse sot të kujtumë të që Ben Kraja ka qenë hetosi komunizmit. Jo, pa ja ka thomë në shtimur rrisë edhe grupë parlamentarë edhe në parlament. Heshtë një këta. Po ka qenë dhe juristi policisë financiare, Sali Berishës. Ka qenë në kryetari kontrolit lartë shtetit. Pse sot të kujtumë të që Dvorani është aty. Jo, që Berberi ku në Antijafës është votuar nga mazhoranca e PD-s, Sali Berishës për një gjykatë lartë. Jo, pra duhet marrë sa përgjithësi për vete. Nuk je i madh i Zot. Ke gabuar dhe ke gabuar me thes. Dalësh të thush më falë, ore, të kërkosh falje për gabimet, jo fajt. Është fisnikri. Falë më falë edhe për 2008. Ka menuar që përbohet më mirë, për të bëjnë elita parlamentare. Nuk ka patur kontingent në parlamentin 97, unë kam qenë deputet 97. Edhe Sali Berisha ka qenë deputet 97. Që bandat përcaktonin 80% të rezultatit në gjithë qenat e votimit Shqipërisë. Se s'kishte pushtetet. Jo, s'ka ardhë, as një hajdut pëtanijesh, as një trafikant, as një tutor, as një burgaxhi, as një vrasës. Me ligjin që këta bënë gjoja për të futë elitat në parlament, u deshë bëhet ligjë enkas për dekriminalizimin e politikës shqiptare, parlamentin shqiptar, dhe kanë lënë mandatet 2-13 veta. Pse e pas ka më të vështirë një lumhane të blejë një kryetar partije, qoftë ky Mustafa Murrizi, Sali Berisha, Rama, Lulbasha, Meta, se sa të shkojë të blejë 10.000 qytetarët e poshtë. Jo, ma shmakollaj të blejë Europë. Dhe sështë, ku ka zë, sështë pa gjë, nuk është sështë, thje shpikje kjo që deputetë sëktuar kanë paguajtë 300-500 euro për qenë në numrat preferenciale ose të afërt listës. Në të dojë përfajsimi politik nga individ që s'kanë lidhë asë me politikë dhe asë me partinë demokratike. Asë me partinë socialiste. A i pjesë tjetër. Dhe blejë, më kodaj. Kështu që qohet a zgjedhë sovrani, atë që quhet i zgjedhë sovrani, se gabojnë më pak 10.000 qytetarë se sa një kryetar. Ne kemi nevojë për deputet që duhet vinë në parlament nga vota e qytetarëve, jo nga lpirja me nerës apo sjellës kryetarëve. Ja u pam se çfarë bëjnë. Ne jemi kthyer pa dashin komunizëm. Dhe për këtë duhet kërkojë njerëz publike, edhe Sali Berisha, edhe ata që kanë qenë hartuzë dhe bashkautor të këtij palë ligji të 2008-s, të 21 prill 2005 gatecit. Jo, mos e ne e kishim Kadrija Zmiu ka qenë deputet i Qermës. Në shosë Sali Berisha. Ne votonim parti, parti e bide Kadrija Zmiu. Vran Kadriju për në ile bani, mësa e vjen në ile kjo doda, me sile. Që e nëshimi ka? Na një në verë, më bëtë tre në verë. Qytetarë zero mundësi për të quar me votë në tyre, për fecus në tyre në parlament. Që kjo është demokracia. Kujtë dhe vjenë pun kjo? I grushtë qelpsira që ngrinë e gdhinë para dhamë dhe kryetarit. Pse për këte pasemi vujtë ne? Te kanë kërkuar shqiptarë të dumë Shqipërinë si Europa. Kjo është Europa. E duam Shqipërinë si gjithë Europa, por mbi të gjitha duam Shqipërinë që të jetë për shqiptarët, nga shqiptarët,
sikur se ju zoti Morizi. Po tjetër, por që të kthehet, duhet vullnet politik, duhet sinqeritet, duhet pashtërti, nëse tre biznese të ngrohin xhepin, nuk i jeton. Dyqet nuk kanë i tremti për Laraska aty, apo ku diu. I bën presion. Çse ato importin Durrësit? I tham këto gjëra. Dhe unë nuk dua t'i shtoj as një prejës 3 miliard euro është pasurije që shqiptarët i falit Alabarit, Alabarit. Halabakve të këtyre, sëse unë i dhe Malabaku. Këtyre shqiptarëve, që Alabarit 26, 24 miliard euro ka investuaj nga revista Forbes në tjeti projekt në Serbi. Nga 160 që do t'investon të gjoja. 8 miliard euro këtë t'i apë kështu, 8 miliard kredi. Ti i ke falë 3 miliard euro pasurit to, 2 miliard, 3 miliard euro. 2 miliard euro do bësh portin me taksa shqiptarëve, po për llogaritë të investimit dhe shoqërimin është ndërtimi 90% në pallate biznese. A di? 140 milionë euro do t'i humbësh në arbitrazh në kompania gjermane të turqit që i ke përzonë nga porti, 230 milionë euro i ke eliminuar taksë lokale 3% dhe 8% ndikimit infrastrukturë dhe për të pastrehet bashkisë Durrësit. Pra ti i ke falë ti 6 miliard euro, ai të ka investuar do t'investoj 8 milionë euro. Me këto talenta. Talle me ne. Po pra talle me ne, po nuk shkon kjo talle. Pa tjetër. Dhe, nuk shkon kjo dhe kjo është mungesa e besimit për i kaos reale dhe që të prekësh tamam nervin qytetar atë që kërkojnë gjithë. Gjithë një hendë vjellë. Që se jetojnë bankërsin ta. Sfet, asin opozitar për bankërsin. Bankërsin në 20 vite nga 2004, 20 vite, ju ka marrë shqiptare 10 miliard euro pasurinë në toksore, naft. Zero lek pagun të atin vitimi. Pse? Se janë trazuar si qenë që të gjithë ati. Pra jetojnë bankërsin. Që shky kompani që del 20 vjet me humje, nuk falemendoj. Pik. E le me kaq. Shumë faleminderit që ishit me ne sot. Edhe unë të falenderoj për ftesën. Një zë që thret në shkretë të tjerë, thuaj dikur në libra. Ju jeni ndoshta një ndër të pakët zëra në shkretë të tjerë. Nuk kam për të rreshtë se thash kam paguajt me qef kostën e lirisë time. Kam 27 vite në opozitë, por 100 herë të kthesh mbrapsht dhe 500 vjet me abi e Zotit do të bëj të njëjtën gjë. Dhe unë ju uroj një jetë shumë të gjatë përpara. Edhe unë falenderoj.